U njoftua dje dhe për durim bëmin i akuzuar për një sërë veprash kriminale. Marveshje me dy shteteve për ekstradim nuk u finalizua as një herë edhe pse përflitet që prej 2020-ës, e ndër të tjera në ditare në mbrëmjes do të ndishni. Pas i umur në pyetje për mbi 3 orë Ilir Meta vijoj me akuzat ndaj SPAK që si pas ti është këthyrë në një parti bashkëqeverisës e Edi Ramës, Meta tha se nuk ishte asgjë konkrete që lidhej me të, por thirrja e tij në prokurori bëhet në cilësinë e kundërshtarit të këtij narkoshteti, siç e cilësoi ai. Moska zyrtare pretendon se NATO po përgatitet për një përplasje të mundshme me Rusinë. Sipas saj, Alianca po vendos armë mbërthamore në Poloni dhe po tenton të fusë Europën në një përplasje të drejtpërdrejtë me Rusinë. Stoltenberg mohon akuzat dhe thot se është Rusia ajo që përmes agjenturave po krijon përçarje në rajon. Silvinio mendon të ndryshojë skem për ndeshjen ndaj Italisë, ku Qezin mund të shtojnë forcat në mesfush me Laçin, ndërsa në Stolt ulet Seferi. Ndërkohë, gjermani Felix Zweier do të jetë arbitri kryesor i ndeshjes. Bashkë në këtë hapësirë informative, unë jam Loneta Progne. Pa kaluar 24 orë nga vajtja në SPAK e Monika Kryemandhit, pragun e së njëjtë zgodine kaloi bashkëshorti i saj, ish president Ilir Meta. Për më shumë se 3 orë, Meta dhe shpjegime për para prokurorëve ndërsa mbërriti dhe doli nga godina duke ripërsëritur akuza dhe etiketime fyese ndaj kreut të SPAK, Altin Dumani. Nish presidenti i Republikës Ilir Meta ishte në prokurorinë e posaçme SPAK duke shënuar herën e tretë që paraqitej si deklarues në këtë institucion. E ndërsa prej disa javësh kishte ndalur sulmet verbale publike ndaj SPAK në pragun e institucionit, ai riktheu etiketimet fyese ndaj titullarit Altin Dumani. Ai një Dumani kush është? Është Altin Dumani, është. Dumani është ai që zbuzon tapi çështje me Gonigal. Për cilën dosje jeni sot në SPAK, zotë Meta? Është ai që zbuzon për më një herë emrin e Edi Ramës. As për çështjen e Sali Berishës, që këtë unë po shkoj te Dumdumani. Brenda godinës ku shkoi i veshur sportiv, presidenti i Partisë së Lirisë dha shpjegime për llogaritë e hetimit pasuror që po zhvillohet ndaj tij dhe bashkëshortes Monika Kryemadhi. Filtrimi i pasurisë së bashkëshortëve është pjesë e së njëjtës dosje hetimore me lobimin 700.000 euro të Lëvizjes Socialiste për Integrim në SBA, si edhe kallëzimet për shpenzime të pajustifikuara për ndërhyrje estetike në një klinikë jashtë vendit. Pasi qëndroi për gati 3 orë 20 minuta para prokurorëve të prokurorisë posaçme, Ilir Meta u shfaq para gazetarëve i tensionuar, shumë larg refrenit të tij të dikurshëm të dashurisë dhe qetësisë. Jam pyetur 3 orë kot më kot për gjëra që nuk kanë asnjë lidhje me mua, që kanë të bëjnë me veprimet e tjerëve. Jam pyetur në cilësinë e kundërshtarit të këtij narkoshteti dhe këtij narkoregjimi që mban në këmbë Dumdumani. Në vend ndaloj gjithë ato PPP të cilat janë rrjedhja më e madhe financiare e këtij vendi, merret me prallat e laraskave të tij. Tani po iki se kam si përmarrjen, kam tryezën, Këtë do Dumdumani. Mos merremi Dumdumani këtë do. Që bën tërë ato akte kriminale kundër opozitës për shpëtuar Edi Ramën. Gjatë sëmërkurës për të njëjtën çështje dha shpjegime për gati 5 orë në SPAK deputetja e Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi. Partia Demokratike ju është rikthyer denoncimeve për inceneratorin e Tiranës. Nga Selia Blu, Belind Kulliçi publikoi një propozim të Bankës Botërore në 2014 për pastrimin e kryeqytetit, që sipas analizës së demokratëve, qytetarëve të Tiranës do të kushtonte 2.5 herë më pak se sot. Sipas Kulliçit, hetimet e SPAK për inceneratorin e Tiranës pritet të përfundojnë në fund të gushtit. Një kopje origjinale të studimit Bankës Botërore dhe TFC-s të vitit 2014, të shkurtit të vitit 2014, propozim që i patë ardhur atëherë Bashkisë Tiranë, ndërkohë që drejtohej nga Partia Demokratike. Ka patur një tarifë prej 38 euro për tonë, por për të mbyllur të gjithë zinxhirin e trajtimit të mbetjeve në Tiranë. Vetëm për pastrimin e qytetit,
për pastrimin e qytetit, për koshat, për mbledhjen e mbetjeve dhe për të çuar në landfill, ne kemi paguar vetëm vitin e kaluar 16.7 milion euro. Nëse pjestojmë 16.7 milion euro për 250.000 ton mbetje që konsumon Tirana, totali shkon në 66.8 euro për ton. Kjo ka të bëjë me pastrimin e qytetit, faturë që e paguan qyteti Tiranës sot. Shtuar këtu dhe 29 euro për ton, tarifën e inceneratorit, totali na shkon në 95.8 euro për ton. 2.5 herë më shumë se propozimi që ka ardhur në vitin 2014 nga Banka Botërore, po për të njëjtin projekt, po sigurisht me standarde shumë herë më të larta se ato të Klodian Zotos apo të Mirel Mërtirit. Qëndrimi Arion Veliet sot në zyrën e kryetarit bashkisë bëhet vetëm për të prishur provat dhe për të thelluar më tej korrupsionin në këtë institucion, sepse duke qëndruar aty ka mundësi të ndërhyjë në protokoll, të ndërhyjë në arkivën e institucionit për të zhdukur dokument. Nuk e di e ka apo nuk e ka SPAK-u këtë material, ne do ta firmosim zyrtarisht këtë material dhe do ta çojmë në SPAK për t'i ardhur në ndihmë organit akuzës, duke qenë se dhe me shtyrjen prej 3 muajsh të afateve të hetimit për inceneratorin e Tiranës, po i afrojmë edhe periudhës së mbylljes së hetimeve që në mosgaboj duhet të jetë fundi muajit gusht. Plotësimi i vakancave në Këshillin e Lartë të Prokurorisë dhe Këshillin e Lartë Gjyqësor ula në dorë të fatit. Mungesa e konsensusit politik në Komisionin e Posaçëm Parlamentar bëri që procesi të drejtohej hedhjes së goglave. Në mungesë të një konsensusi mbi kandidatët për dy vakancat në KLG dhe dy në KLP, në Komisionin e Posaçëm Parlamentar zgjidhen ula në dorë të fatit. Zhvillimi i seancave dëgjimore me kandidatët për dy organet drejtuese të sistemit të drejtësisë nuk ndryshoi bindjen e opozitës sa i përkiste procesit. Lista e kandidatëve që ju keni vendosur me votë politike për të kualifikuar në të proces, sjell deformimin e gjithë procesit për zgjedhje së anëtarëve të Këshillit Lartë Gjyqësor dhe Këshillit Lartë të Prokurorisë. Ju keni drejtën tuaj të mos merrni pjesë në proces, unë kam detyrimin, po sipas ligjit, të vijoj me hedhje në votim të kandidatëve një nga një. Nuk do doja që reforma drejtësi të kulmojë tek fati. Dhe kur zgjidheni atje në dorë fatit, jo gjithmonë buzqesh. Shorti për vakancat në kolegjën zorën fitues Artan Reçin dhe Alben Stabakun, dy kandidatë të cilët gjatë raportimit nuk morën vëmendje maksimale të deputetëve, madje njëri ndër tyre ishte edhe kritik ndaj mënyrës së funksionimit të drejtësisë. Vim me dhimbjen duke e parë sistemin gjyqësor në gjendje edhe më të rëndë se sa e kam parë në periudhën e tranzicionit në disa aspekte dhe me disa përmirësime të cilat janë por që duan kone e tyre për tu evidentua. Kam qenë pjesëmarrës aktiv në kundështimin e hartës gjyqësore, hartës së re gjyqësore. Goglat për vakancat në KLP që luan të ishin më ndryshe, ku emrat që u përzgjodhen për të dërguar si kandidatura në seancë plenare ishin Sajmir Kola dhe Erin Mërkuri. Kandidati i parë nuk ngjalli interes të deputetët, ndaj të cilit nuk patën asnjë pyetje, ndërsa i dyti, Erin Mërkuri, duket se ishte preferuar i socialistëve pasi në disa raste ka qenë përfaqësues si kuvendit në gjykatën kushtetuese kundër padive të opozitës. Standardin që këshilltari i kuvendit i komisionit ligjeve u kualifikoka, si i plotsoka kriteret, ndërsa këshilltari i hekurullave nuk u kualifikoka si nuk i plotson kriteret. Si pas ligjit për organet e qeverisjes së sistemit të drejtësisë, kuvendi ka 10 ditë kohë për të votuar listën e kandidatëve, votimi i cili kërkon minimalisht 94 vota. Në mungesë të konsensusit politik në sallë, ligji parashikon rishqyrtimin nga e para të listës së kandidatëve për të përcjellë sërish për votim në seancë plenare. Gjyqtarët e gjykatës së shkallës së parë të Durrësit, përveç shtetërorëve, zyrtarë detyrohen të punojnë edhe në shtëpi për dhënë drejtësi. Kështu është shprehur zëvendës kryetari i kësaj gjykate, sipas cilit është koha që gjyqtarët të veprojnë me patriotizëm, pasi janë të pak në numër dhe nuk kanë as ambientet e duhura. Gjykata e shkallës së parë e juridiksionit të përgjithshëm në Durrës nuk disponon as ambientet dhe as organiken e gjyqtarëve dhe punojësve të administratës në funksion të dhënies së drejtësisë. Në këtë konkluzion ka dalë vetë zëvendës kryetari i kësaj gjykate, sipas të cilit pamjaftueshmëria e ambienteve bën që proceset gjyqësore të humbasin si solemnitetin, ashtu dhe besueshmërinë e publikut. Kjo gjykatë nuk i përmbush pritshmëritë në funksion të dhënies së drejtësisë.
është një godinë me tre kate, është një godinë ku gjyqtarët futën bashkë me palët në korridorët e gjykatës, në të njëjtat shkallë. Kemi salla gjykimi të cilat nuk kanë as dom këshillimi, ndërkohë që duhet që gjyqtarët të kalojnë mes për mes palëve. Ndërkohë që ne kemi vetëm 4 salla gjykimi. Dhe pjesa më madhe seancave zhvillohet vetëm për zyrat gjyqtarëve. Por kjo nuk rrit besimin e publikut tek pjesa e drejtësisë. Sikur të mos mjaftojnë ambientet e pamjaftueshme, gjykata e Durrësit operon edhe me më pak se gjysmën e gjyqtarëve dhe punonjësve të administratës që duhet të kishte, sipas përcaktimit të KLG-s, duke ngarkuar gjyqtarët aktual me procese për te mundësive të tyre. Gjykata e Durrësit është me 23 gjyqtarë dhe efektivisht e ushtrojnë tyre vetëm 11 prej tyre. Sot një gjyqtar në gjykatë zhvillon mesatarisht 16 deri 20 seanca gjyqësore në ditë. Zëvendës kryetari i gjykatës së Durrësit ka shpjeguar edhe mënyrën se si po ja dalin gjyqtarët e Durrësit për të dhënë drejtësi. Po puna e gjyqtarit nuk përfundon vetëm në 8 orashin që ora 8 deri në 16. Gjyqtarët punojnë edhe jashtë këtij orari. Punojnë edhe në shtëpi. Pra harxojnë kohën e tyre, familjes harxojnë me këtë punë. Flitet për patriotizëm këtë kohë. Dhe mendoj që dhe gjyqtarët e Durrësit e kanë kryer këtë misione. Konsensusi e arritur pak javë më parë me socialistëve dhe demokratëve për të pasur mbledhje të qeta dhe të frytshme në Komisionin Hetimor për Koncesionet në Shëndetësi nuk duket ketë zgjatur shumë. Mbledhja e kësaj të mërkurë për pyetjen e dëshmitarëve u kthye në arenë debati dhe akuza është duke përfunduar me braktisjen e saj nga majoranca dhe dështimin e marrjes së dëshmive. Ishte planifikuar një seancë maraton për pyetjen e dëshmitarëve, por Komisioni Hetimor për Koncesionet në Shëndetësi, check-up dhe sterilizimin u kthye në arenë debati. Konflikti i interesit ishte shkaku i parë për plasjes mes deputetëve të majorancës dhe opozitës. Do me thënë ju që keni firmosur kontratën dhe këtu do jemi këtu për tetuar kontratën dhe ju thoni s'kam konflikt interesi, sepse unë kam qenë drejtoresh dhe kam firmosur kontratën, në ndërkohë që KLSH-ja ka bërë rekomandime për ndryshimin e kontratës. Nuk kam firmosur kontratën, se kjo është ajo që po bëni gabim. Po jo mos i bëhet gjyq, por si mund të thonë, e para unë zërin mos ma ngre zërin një herë, e para mos ma ngre zërin sepse zonja Milva ekonomi mbrohet vetëm. Pas debateve që hera herës kaluan në fyri personale, çështja e konfliktit të interesit u tejkalua përmes mekanizmit të votës. A jeni pro apo kundër? Jeni kundër, tet kundër. Kur u duk se palët gjetën qetësi, pyetjet e antarit socialist Flaren Dresa për dëshmitarin e parë, audituesin e kontrollit të lartë të shtetit, Bexhet Zeqiri, rikthyen edhe një herë tensionet. A keni jurim një standard që zbatohet në auditimin e koncesioneve? Që zbatohet në KLSH, duhet zbatohet në KLSH. Refuzoj të përgjigjem sepse thash jam antar i kontrollit të lartë shtetit. Tani ju lutem, po, tani, ka në fakt një, të gjitha audituesit, një ekonomist, po ti si çfarë vlerësimi bën, unë s'e kuptoj. Ndresa insistoi disa herë për të marrë përgjigje, por nuk arriti të merrte asnjë. Kjo detyroi që të braktisë mbledhjen përkohësisht. Po jo zotria. Merni pushim, çetsoni. Jo, jo, deve. Hyni në sinat e ligjit. Kjo pushimin kur ta kërkon se ti si këndon të ashtu se nuk e keti. Kur edhe me rikthimin në mbledhje, situata ishte po e njëjtë. Në vend të përgjigjeve që kërkonte, Ndreca mori një akuzë se ishte në konflikt interesi me audituesin. E lej, kam të drejtën mos përgjigjem. Për këtë jam shumë i sigurt. Po. Dhe këto pyetje që më bëni sot, nuk e keni bërë kur kam audituar juaj. Ja, ju s'duhet ishit fare këtu se pas keni konflikt interesi njerë. A, do të dëgjoni? Dhe pas ke thjesht hakmarje të verbër për raportet që pas ka bërë KLSH-ja. Ja, dhe nuk keni s'ku gjykuar njërë tjetërin. Pikërisht. Edhe njerë, më lejoni të bëj pyetjet dëshmitarit. Punë. Dëshmitari u kthye në spektator, pasi antarët e komisionit nisën debat me njërë tjetërin, ku nuk munguan as fyret personale. Unë së të ndërhyva. Po ste nuk... Ore, po së të ndërhyva. Ore, ti më ndërhyve, së të ndërhyva unë. Ore... Muati? Përri, mërë. E, bëllej më këto për... Igor, e leti, më gjithashe. Mos ndërhy. Lëngare. A, pusha ullu aty. Dhe,
Ti më ndryve. Zoti Metaj nuk ka nevojë. Socialistët në shenjë revolte, duke deklaruar se ishin ndier të fyer, si nga dëshmitari dhe nga kryetari i komisionit që nuk vendosi rregull, u larguan së dyti. Por gjë më bukur. Po dhe më bota shes. Vazhdo zoti Mziu, lutem. Pavarësisht se ku vetëm mbylli sinjalin për media, demokratët e vijuan nga media sociale seancën e marrjes në pyetje, ndonse në munges kuorumi. Historitë e ekstradimit të dënuarve në Dubai prej vitesh kanë pasur të njëjtin fat, duke përfunduar me lirim të dyshuarve. Marrëveshja mes dy shteteve për ekstradim nuk u finalizua asnjëherë, edhe pse përflitet që prej vitit 2020, siç ishte rasti i Denis Matoshit, Plaren Dervishit dhe Florent Çapjas, e njëjta procedurë u njoftua dje edhe për Durim Bamin, i akuzuar për një sër veprash kriminale. Që prej vitit 2020, policia e shtetit ka njoftuar arrestime në Dubai të disa prej eksponentëve më të lartë të krimit shqiptar. Donse gjithmonë thuhet se janë në pritje të ekstradimit, asnjë prej tyre nuk ka prekur tokën shqiptare për të përballur me drejtësinë. Edhe prangosja e Durim Bamit 3 ditë më parë në Emiratet e Bashkuara është e njëjta histori. E njëjta deklaratë e policisë se mbi 45 vjeçarin tashmë ka nisur procedurat e ekstradimit, por lajmet nga Dubai kanë përfunduar shpejt me lirimin e të dyshuarve. Edhe pse të gjithë donin zhdukjen e Bamit e vendosën për kokën e tij 1 milion euro, ai ishte një objektiv i vështirë. Në dosjen revanshi, ish deputeti socialist Arben Doka kërkonte zhdukjen e tij, pasi dyshonte Bamin si të përfshirë në vrasjen e të vëllait. 45 vjeçari nuk u arrit të arrestojë në Shqipëri, ndërsa ra në pranga në Dubai. Por ndër vite, edhe pse është tentuar nga qeveria nëpërmjet ministrave të brendshëm të arrijet një marrëveshje ekstradimi, diçka e tillë nuk është përfunduar kurrë. I pari që u prangos në shtator të vitit 2020 ishte Eldi Dizdari. I njohur ndryshe edhe me emrin Denis Matoshi, ishte një nga të arrestuarit si pjesë e kartelit të kokainës që u godit nga Europol gjatë operacionit Los Blancos. Edhe pse Dizdari era në pranga për llogaritë e Italisë dhe u fol shumë lidhur me aktivitetin e tij kriminal të trafikut ndërkombëtar të drogës në Shqipëri, Dubai refuzoi ekstradimin e tij si në Shqipëri ashtu dhe në Itali. Pak muaj më vonë, njëjta histori dhe me një nga antarët e ish-bandës së Durrësit, Plauren Dervishaj. Në dhjetor të vitit 2020, Dervishaj, i cili ishte në kërkim për vrasjen e biznesmenit Valdin Lamaj dhe Klodian Saliut në vitin 2005, u arrestua në Dubai. Policia e shtetit në atë kohë tha se po punonte për ekstradimin e tij, por burgu për Dervishajin zgjati vetëm 40 ditë. Në mars të vitit 2021, Florence Çapja u prangos nga agjentët e zyrës së Interpol në Abu Dhabi. Prokuroria e Elbasanit e kishte shpallur në kërkim Çapjan për vrasjen e Nezir dhe Gentian Beqirit të ndodhur në vitin 2012, por pak para se të lëshohej urdhri për ndalimin e tij, Çapja ishte larguar nga vendi. Në Dubai, ashtu si dhe me të kërkuarit e tjerë pas disa ditëve qëndrim në qeli, ai u lirua mes garancisë pasurore. Pak muaj më pas, në dhjetor të njëjtit vit, në pranga ra dhe një tjetër i skeduar nga policia. Mikael Qosi apo Kel Kamami është një ndër personat e dyshuar nga policia për vrasjen e trefish të vitit 2019 në hyrje të Elbasanit, ku mbetën të vdekur Enea Alibej, Albert Dylgjeri dhe shtetasi turk Erdal Duranaj. Pasi u ndalua nga autoritetet arabe, policia i blokoi vetëm pasaportën, duke i ndaluar daljen nga Emiratet e Bashkuara, por duke mos e ekstraduar në Shqipëri. Arrestime në Dubai kishte edhe një vit më parë. Në shkurt dritan shkëmbi i njohur dhe me emrin Amar, akuzoi se ishte i përfshirë në atentatin ndaj prokurorit ndoja në nëntor të vitit 2019. Për të njëjtën ngjarje në Dubai u arrestua dhe Julian Meçe, por asnjëri prej tyre nuk u ekstradua në Shqipëri. Shkëputemi tani për një hapësirë të shkurtër publicitare.
Jemi kthyer në ditarin e mbrëmjes për të vjuar me të tjera informacione. Turizmi po i nxit të marrin kredi për të investuar kryesisht në sektorin e pasurive të paluajtshme, por më shumë qytetarë e biznese nuk po i paguajnë në kohë. Banka e Shqipërisë raportoi një rritje të kredive me probleme për muajin prill, për herë të parë për 2024-ën. Më shumë individë biznese po blejnë shtëpi me kredi, por nuk po arrin t'i paguajnë në kohë siç duhet. Banka e Shqipërisë raporton një rritje të kredive me probleme për herë të parë për 2024-ën, me një tregues nga 4.64% në 4.82%. Me 0.18% është rritje relativisht e vogël, dhe duke pas në parasysh dhe marrë konsiderat uljen e normës bazë interesit nga Banka Qendrore Europiane, kjo mund të rikuperohet nëse banka tregtare do ta reflektojnë në uljen e normës interesit të kredive. Gjë që zakonisht në Shqipëri nuk para është reflektuar më njëherë. Segmenti ku është vërejtur rritja e kredive me probleme është kryesisht kredia për blerjen e pasurive të paluajtshme në euro, veçanërisht tek individët. Në fundvit 2023 ky tregues arriti në 3.2% nga 2.3% në të njëjtën periudhë në 2022-shin. Shtimi i numrit të turistëve sipas ekspertëve, që po i nxit këto kategori të investojnë në sektorin e pasurive të paluajtshme, duke i drejtuar edhe tek marrja e kredive. Ka një nxitje dhe një motivim, një entuziazëm të madh dhe lidhur me biznesin e madh që do të krijojë ardhje turistëve të huaj, duke i nxitur kërkesën në marrjen e kredive për blerje banesash. Dhe me shpresën se do të jepen me qira dhe do të gjenerojnë të ardhur prapë. Për të mbledhur kredi tek këqia, edhe në rastet kur shoqërive për blerjen e tyre u hiqet licenca, Banka e Shqipërisë vendosi rregulla të reja. Është bërë mirë që është bërë. Por unë dua të shoh përtej këtij hapi. Nëse nuk kujdesemi sot për cilësinë e portofolit, për cilësinë e kredimarrësve, për rritjen e vërtet reale të vlerës së pronës, unë jam në çësien për të parandaluar para se sa të ndodhi ngjarja. Një likuidator do të emërohet për të mbledhur kredi të këqija, i cili do të veprojë sipas një plani të përgatitur, duke ruajtur edhe provat. 5 ditë përpara 18 qershorit, datë kur gjykata kushtetuese pritet të zhvillojë seancën e parë lidhur me 4 ankimet e depozituara për të shfuqizuar pjesërisht ligjin që qytaton me 15 deri në 23% profesionet e lira, para saj protestuan disa të vetëpunësuar përfaqësues nga media dhe opozita me sloganin "Mos rrisi dele, protesto". Organizuesit akuzuan se ligji rrezikon të zhbëjë shtresën e mesme në vend, në shenjë simbolike si formë pakënaqësie ndaj tyre që nuk ju bashkuan protestës, pjesë sa ju bën edhe disa dele. Nga 1 janari 2024, kur ligji i ri nisi zbatimin me profesionet e lira, është paditur 4 herë në kushtetuesa. Për herë të parë në Shqipëri zhvillohet panajiri ndërkombëtar i pasurive të paluajtshme. Përfaqësues të sektorit ngritën problematikat dhe sfidat e sektorit, kryesisht rivlerësimin, por edhe përfshirjen e digitalizimit dhe inovacionit në këtë treg. Risia e këtij sektori do të jetë ngritja e një platforme në shërbim të qytetarëve, ku do të publikohen të gjitha ofertat. Kthimi i vëmendjes së kur më parë në tregun e pasurive të paluajtshme ka bërë që ky sektor në Shqipëri të tërheqë gjithnjë më shumë të huaj të investojnë. Kjo tendencë në rritje nxiti dhe nevojën e zhvillimit për herë të parë në Shqipëri të panajirin ndërkombëtar të pasurive të paluajtshme me përfaqësues nga rajoni Europa dhe Motej. Në Shqipëri janë akoma të ulta krahasuar me edhe me zona të tjera dhe me shtete të tjera të rajonit këtu rreth e përqarkë nesh, kështu që kur të huajt vinë dhe shikojnë që ka të tilla oportunitete në një vend shumë të bukur, aq më tepër kur oportuniteti është vërtet i tillë. Investimet kryesisht nga këto kategori ndodhin në zonat e Bregdetit. Kemi të dhëna për shembull për shtetas polak, të cilët kanë investuar shumë në zonën e Shëngjinit, në zonën e Golemit, në zonën e Vlorës. Në bumin e zhvillimit të këtij sektori, sfidat dhe problematikat vijnë më në dukje, të cilat sipas përfaqësuesve të tregut nuk po marrin ende zgjidhje.
Ju është momenti që të shikojmë këtë bar taksimi e cila pa dashje prodhon informalitet, prodhon evazion dhe pasaj prodhon të gjithë efektet negative. Ndërkohë që problemi i dy që ka të bëjë me tregun e pasurive palueshme që ne kemi të cekur gjatë konferences, ka të bëjë me pjesën e digitalizimit, ka të bëjë me inovacionin. Rikthimi i rivlerësimit të pasurive të palueshme në 3% nismë e deputetes Blerina Gjulameti pritet të kalojë të mërkurën e ardhshme në kuvend për diskutim, por nga ana tjetër përballë kostove të larta aktualisht, blerja një apartamenti për shtrehim nga qytetarët shqiptar po bëhet e pamundur. Këtë e tregon dhe drejtori i entit kombëtar të banesave Stefan Çipa. Pjesa e popullsisë për mua është mbi 60% e popullsisë së Shqipërisë që nuk ka mundësi për të marrë një strehim, do të thënë me kosto të lartë në vazhdimësi. Atyre banorëve që me të drejtë u përmend këtu nuk ka mundësi për të dalë në treg për të marrë banesa për strehim, por kanë të ardhur të mesme dhe të ulta. Ka dërtuar mbi 1100 apartamente. Gritja një platforme elektronike për përfshirjen e të gjitha bizneseve të sektorit të pasurive të palueshme është nisma e radhës që ky sektor pritet të ndërmarrë në vijim, ku të gjithë qytetarët do të kenë mundësi të studiojnë tregun. Për çdo problem shëndetësor gjatë pushimeve në plazh apo në zonat malore, ndihmën e parë mund ta merrni në qendrat shëndetësore verore. Këtë sezon janë hapur 34 të tilla, ato janë 24 orarëshe dhe do të jenë në shërbim të pushuesve dhe turistëve deri në fund të shtatorit. 34 qendra shëndetësore janë të hapura këtë sezon veror për t'u përgjigjur nevojave shëndetësore të pushuesve. Ky shërbim ka nisur punën nga 1 qershori dhe do të vijojë deri në fund të shtatorit. Drejtues të Ministrisë së Shëndetësisë tregojnë se këtë vit janë shtuar qendrat shëndetësore si në zonat bregdetare ashtu dhe ato malore, për shkak të rritjes së numrit të pushuesve dhe turistëve tuaj. Janë shtuar qendra shëndetësore në Bog, në Radomir, në Hamale dhe në Jal. Këtë javë të parë që kemi monitoruar dhe jemi duke pritur shifrat e javës së dytë për ta përmbyllur një verifikim që si jemi me vitin e shkuar, ne kemi 21% më shumë vizita të shtuara në këto qendra shëndetësore verore. Janë 2127 vizita të kryera pak a shumë në gjithë Shqipërinë. Kemi, duhet thënë, edhe 20% e të vizituarve janë turistë të huaj. Jeta Deda, drejtuese operatorit të kujdesit shëndetësor, siguron se në çdo qendër do të jenë shërbim të pacientëve, mjek dhe infermierë të licencuar. Të vit kërkesat nga mjek të rinj për të punuar në qendrat verore kanë qenë më të larta. Janë 288 personel shëndetësor mbështetës dhe mjekësor, që të gjithë mjekët dhe infermierët janë verifikuar specifikisht dhe imtësisht nëse licencat e tyre janë aktive për të ushtruar profesionin. Kjo është një gjë e rëndësishme për gjatë sezonit, mënyrë që të jemi aty me gjithë standardet e duhura dhe të nevojshme pranë pacientëve, turistëve, të shqiptarë apo të huaj. Qendrat shëndetësore verore janë pikat ku pushuesi dhe turistët marrin ndihmën e parë për problemet nga vapa, pickimet e ndryshme apo shqetësime të tjera shëndetësore. Në varësi të situatës, rastet i referohen spitaleve rajonale ose urgjencës kombëtare nëse ka nevojë për ndërhyrje të menjëhershme. Rojet e plazhit këtë sezon veror pritet të jenë një ndër problematikat e subjekteve private, por edhe institucioneve lokale që administrojnë plazhet përgjatë bregdetit. Trajnuesit dhe certifikuesit e këtij profesioni pohojnë se interesi për këtë profesion ka ardhur në rënje, ndërsa administratorët e hoteleve po detyrohen të trajnohen vetë. Kriza e mungesës së krau të punës, veçanërisht në subjektet e shërbimit në funksion të turizmit përgjatë vijës bregdetare, po ndihet edhe në pozicionin e rojes së plazhit. Trajnuesit e pranojnë si interesi i personave për t'u certifikuar si roje plazhi ka ardhur në rënje. Madje disa prej administratorëve të hoteleve apo restoranteve që kanë marrë për shfrytëzim hapësira plazhi, janë detyruar të trajnojnë vetë si roje plazhi. Vetë trajnuesja shprehet se ndonse paga e këtij profesioni sezonal është e mirë, sërish interesi është i ulët. Të themi të vërtetën, ka shumë mungesë për personat që duan të bëjnë vetëdijes në plazhit dhe pronarët e plazhit janë detyruar ose ta bëjnë vetë ose të fusin një person të stafit të tyre për të zgjidhur atë problemin që kanë që duhet të hapin stacionin e plazhit. Dhe nuk ka shumë të rinj që janë të interesuar, si duket nuk janë të mirë informuar, sepse pagat e vetëdijes janë shumë të kënaqshme. Vërtet është punë sezonale, po është një punë shumë dinjitoze, që ti të shpëtosh jetën e personave. Dhe paga është shumë e kënaqshme. Edhe vetë pushuesit e kanë konstatuar mungesën e rojeve të plazhit.
Po, e kemi vënë re në disa s'ka pasur. Po është pak problem, po duhet të Shqipëri. Po duhet jenë normale, në çdo vend të botës janë. Po Shqipëri jemi mësuar tani, çdo gjë këtu është pak më ndryshe se pjesa tjetër e Evropës e Ballkanit. Në vendin tonë përgjatë sezoneve të mëparshme verore, ka patur raste ku rrojet e plazhit kanë shpëtuar jetë njerëzish. Ashtu sikur se ka patur raste kur mungesa e tyre dhe pakujdesia e pushuesve ka sjell pasoja të rënda. Qeveria e Kosovës ka miratuar strategjin për drejtësi tranzicionale, përmes së cilës synon të sjellë drejtësi për krimet e luftës. Ministri e Drejtësisë Elbulena Haxhiu kërkoi nga ndërkombëtarët që të bëhet presion ndaj Serbisë për të liruar shqiptarët që po mbahen në paraburgim në Serbi, ndërsa konfirmoi se majoranca nuk i ka votat për kodin civil. Qeveria Kosovës ka miratuar strategjinë për drejtësi tranzicionale që ka për qëllim adresimin e krimeve të luftës duke krijuar hapësirën për të vendosur fakte për të kaluarën, duke siguruar kompensim për padrejtësitë dhe traumat e lidhura me luftën, mbrojtjen e kujtesës individuale dhe kolektive. Kjo strategji u tha se ka për qëllim të korrigjojë padrejtësitë dhe të shërojë traumat e shkaktuara nga e kaluara e dhimbshme që janë pasojë e luftës së fundit në Kosovë nga Serbia. Vizioni i Kosovës për drejtësinë tranzicionale është krijimi i një platforme strategjike nëpërmjet së cilës synon realizimin e drejtave të viktimave, përgjetjen e së vërtetës për të kaluarën, drejtësinë, reparacionet dhe garantimin e mospërsëritjes. Në Serbi vijojnë të mbahen në paraburgim disa shqiptarë të Kosovës, të cilët janë arrestuar me pretendime për krime lufte, për çka u kërkuan nga ndërkombëtarët të bëhet më shumë presion për të liruar. Nga Serbia veprimet e tilla as pak nuk na befasojnë, por në këtë rast më lejoni që edhe një herë të kërkoj nga partnerët tonë që të bëjnë trysni e presion ndaj Serbisë që t'i ndaloj veprimet e tilla. Kosova asnjëherë nuk ka bërë arrestime mbi baza politike, pra qytetarët serb të dyshuarit për krimet e luftës në Kosovë nuk janë arrestuar për motive politike, por për shkak të krimeve që i kanë bërë gjatë periudhës së luftës. Ministria e Drejtësisë u pyet edhe për kodin civil i cili nuk po sillet në kuvend. Haxhiu konfirmoi se majoranca nuk i ka votat dhe i kërkoi opozitës të bëhet pjesë e votimit dhe të kontribuojë edhe me amendamente nëse e shohin të nevojshme. Ne nuk mund ta procedojmë në kuvend përsa ko nuk jemi të sigurt që kodi civil kalon. Mendoj që për Kosovën nuk është mirë që një dokument kaq i rëndësishëm që ndërlidhet drejt për drejt me drejtat e njerëzit të dështoj sërish në kuvend. Por ne nuk kemi hequr dorë nga ai dokument sepse ne nuk i negociojmë të drejtat e njerëzit. Disa deputet brenda grupit parlamentar të majorancës janë kundër kodit civil pasi thonë se i hap rrugë martesave me zgjinisë së njëjtë. Pa normalizuar marrëdhëniet me Kosovën, Serbia nuk hyn në Bashkimin Evropian. Kështu tha zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano, i cili megjithatë nuk ishte i qartë nëse njohja është kusht. Kontradiktor qëndrimi i Shteteve të Bashkuara me ambasadorin Hovenier, që thotë se dialogu duhet të mbyllet me njohje të ndërsjellët, dhe ai në Beograd, Christopher Hill, që pohon se njohja nuk është kusht. Bashkimi Evropian garanton se Serbia nuk do të bëhet antare e BE-s nëse nuk normalizon raportet me Kosovën, e megjithatë nuk shprehet qartë nëse njohja e pavarësisë do të jetë kusht. Zëdhënësi i bllokut Peter Stano tha në një reagim për Radion Evropa e Lirë se qëndrimi i bllokut lidhur me çështjen mbetet i pandryshuar. Marrëveshja e Ohrit aktualisht e bën shumë të qartë, nëse nuk ka progres në normalizim, nuk do të ketë progres në negociatat e antarësimit. Qëndrimi i BE-s rreth kësaj nuk ka ndryshuar dhe mbetet i njëjti, siç është thënë në të kaluarën dhe siç është cekur në kriteret e antarësimit. Reagimi i tij erdhi pasi ambasadori amerikan në Beograd Christopher Hill tha më herët se europianët po i kërkonin Beogradit pikërisht atë që thon, pra normalizimin e marrëdhënieve, dhe shprehu bindjen se njohja formale e Kosovës nuk do të jetë kusht për të. Deklarata e Hill bie në kundërshtim me atë të homologut të tij në Kosovë Jeffrey Hovenier, i cili dy ditë më herët theksoi se dialogu mes dy vendeve duhet të përfundojë me njohje të ndërsjellë. Sakaj zëdhënësi i BE-s Peter Stano pranoi se Serbia po shkel marrëveshjen me Kosovën të arritur vitin e kaluar, duke u angazhuar në pengimin e antarësimit të vendit në organizata të ndryshme ndërkombëtare. Marrëveshja për rrugën e normalizimit është e vlefshme dhe detyrueshme në tërësinë e saj, si për Kosovën ashtu edhe për Serbinë.
Këtu përfshihet edhe neni 4 i marrëveshjes. Lobimi i Serbisë kundër Kosovës është një shkelje e qartë e marrëveshjes. Kjo është era e parë që Brukseli shprehet qartazi dhe në mënyrë të prerë se Serbia po shkel marrëveshjen e arritur në vitin 2023 në Bruxelles dhe Ohër. Përgjigja ndaj ambasadorit amerikan në Beograd, Christopher Hill, ka ardhur nga ministri i financave Hekuran Murati pas mbledhjes së qeverisë Kosovës. Gjatë kësaj mbledhjeje u mor gjithashtu vendimi për sanksionet e reja ndaj Rusisë, Bielorusisë dhe Iranit. Deklaratat e ambasadorit amerikan në Beograd, Christopher Hill, se njohja formale e Kosovës nuk do të jetë kusht për antarësimin e Serbisë në Bashkimin Evropian, mori përgjigje në Prishtinë. Ministri i Financave, Hekuran Murati, deklaroi se synimi i Kosovës përmes dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian është njohja e ndërsjellë. Ne si Republikë e Kosovës përmes përfaqësuesit tonë në dialog jemi të përkushtuar që përmes dialogut në Bruxelles pa të arrijmë në një marrëveshje që ka synim normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve, si dhe njohjen e ndërsjellë. Mirë, po kjo është vetëm në raport me Serbinë. Në mbledhjen e qeverisë së Kosovës u vendos edhe për sanksione të reja ndaj Federatës Ruse dhe Bielorusisë, në pajtim me politikat e harmonizuara me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian. Në vazhdim të mbështetjes së kundërshtimit të agresionit të Federatës Ruse ndaj Ukrainës dhe në përputhje me sanksionet e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës propozon për shqyrtim dhe miratim vendimet për zbatimin e pakos së 12 dhe 13 të sanksioneve të Bashkimit Evropian ndaj Federatës Ruse për minimin dhe kërcënimin e integritetit territorial, suverenitetin dhe pavarësinë e Ukrainës, si dhe sanksione tjera për shkelje të rënda dhe abuzime me të drejtat njeriut në Federatën Ruse, e që lidhen ngushtë me vrasjen e liderit opozitar rus Aleksej Navalni. Po ashtu, Kosova vendosi sanksione dhe ndaj Iranit që prekin persona dhe subjekte të përfshirë nga aktivitetet e raketave bërthamore apo balistike dhe personave e entiteteve që ofrojnë mbështetje për qeverinë iraniane. Një audio përgjim i dytë që implikon shtetasin e Kosovës Bedrisha Bani arrestuar për spionazh pak ditë më parë është publikuar ishtazinge dhe Gjopos. Shabani dëgjohet teksa bisedon me oficerin e shërbimeve sekrete të Serbisë BIA, Serdjan Rosic, duke konfirmuar se ata janë takuar edhe fizikisht pak ditë më herët. Sipas të dhënave, takimi fizik mes Shabani dhe oficerit të BIA-s është realizuar në qytetin e Nishit në Serbi në datën 17 maj 2023. Nga telefonata realizuar në 23 maj mësohet se Rosic ka lidhje profesionale me mikun tjetër i cili ka qenë shefi i tashtu quajtur i sekretariati i punëve të brendshme për Ferizaj në vitin 1999. Nga biseda kuptohet gjithashtu se ditën e takimit me BIA në Nish Shabani kishte dorëzuar tri tekste. Audio është censuruar dhe nuk dihet se çfarë tekstesh janë ato. Shabani dëgjohet teksa pyet nëse kishte pasur rastin t'i shihte më parë, kurse Rosic është përgjigjur me jo. Një traktat të 10 vjeçar me Ukrainën dhe sekuestrim të aseteve ruse në Perëndim. Ky ishte rezultati i takimit të gështatës në Itali. Por shqetësimin e vërtet për situatën në Ukrainë e paralajmëroi sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin gjatë një konference për shtyp ku theksoi faktin se mbijetesa e Ukrainës është vërtet kritike. Shtetet e bashkuara të Amerikës nuk do të furnizojnë Ukrainën me sistemet e mbrojtjes Patriot. Kështu ka deklaruar sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin gjatë një konference për mediat pas takimit me ministrin e mbrojtjes së Ukrainës. Reagimi i shefit të Pentagonit vjen në një moment kur mediat ndërkombëtare po flasin për një shpërndarje të sistemeve Patriot në Ukrainë. No change in our patriotism. Tema e mbrojtjes ajrore ka qenë krye të agjendës sime për një kohë të gjatë. SBA-ja ka dërguar tashmë një sistem patriot në Ukrainë. Sot nuk kam asnjë njoftim shtesë në lidhje me këtë temë. Ne vazhdojmë të punojmë në mënyrë që ukrainasit të kenë gjithçka që u nevojitet dhe të jenë në kontakt të vazhdueshëm me ta. Është një moment kritik, mbijetesa e Ukrainës varet në balancë, por unë kam besim se ky koalicion do ta bëjë detyrën e tij, theksoi Austin. Shmangja e SBA nga dërgimi i sistemit Patriot në Ukrainë është kompensuar nga nënshkrimi një marrëveshje 10 vjeçare në fushën e sigurisë midis Ukrainës dhe Shteteve të Bashkuara. Marrëveshja e nënshkruar gjatë samitit të G7-s në Itali përbën një hap drejt antarësimit përfundimtar të Ukrainës në NATO, thuhet në tekst. Palët pranojnë se kjo marrëveshje përbën një urë drejt antarësimit mundshëm të Ukrainës në NATO, vion më tej teksti.
Zelenski ka kërkuar prej kohësh antarësimin, por aleatët nuk e kanë ndërmarrë atë hap. Sipas marrëveshjes, Shtetet e Bashkuara përsërisin mbështetjen e tyre për mbrojtjen e sovranitetit dhe integritetit territorial të Ukrainës, thuhet në marrëveshje. Ndërkohë, në Itali u miratua dhe vendimi për konfiskimin e aseteve ruse jashtë vendit. Usile po eskalacioni konflikte. Sa kaq Moska ka reaguar ashpër për vendimin për sekuestrimin e aseteve ruse në Perëndim. Rusia i konsideron përpjekjet e Perëndimit për të marrë të ardhurat nga asetet e saj si kriminale, tha zëdhënësja e Ministrisë së Jashtme, Maria Zakharova, duke shtuar se përgjigjja e Moskës do të ishte shumë e dhimbshme për Bashkimin Evropian. Kështu ka thënë zëdhënësja e Ministrisë së Jashtme ruse, Maria Zakharova. Ka mjaft prona dhe para evropiane në Rusi dhe masat e pashmangshme akmarrëse do të jenë jashtëzakonisht të dhimbshme për Brukselin, tha ajo. Rusia tregon se ka frikë se NATO po përgatitet për një luftë të drejtë për drejtë me të. Zëdhënësja e Ministrisë së Jashtme në Moskë akuzon Amerikën se po kërkon të derdhë më shumë gjak në Europë për të mbrojtur Bidenin si president. NATO ka nisur një fushat për të zbuluar dhe dënuar spionët rusë. Të gjitha veprimet e NATO-s sot janë një paraprgatitje për një përplasje të mundshme me Rusinë. Këtë frike pohon zëvendës ministri jashtëm rus Aleksandr Grushko, duke folur për mediat në Moskë. Ai shton se roli i armëve bërthamore në planifikimet ushtarake të aleancës perëndimore është në rritje dhe flitet për vendosjen e tyre në Poloni dhe vende të tjera europiane. Kurse zëdhënësja ministrisë së jashtme ruse Maria Zakharova akuzon presidentin amerikan Joe Biden se po kërkon të zgjas luftën dhe të derdh edhe më shumë gjak në Europë për të qëndruar në pushtet. Vendet e Bashkimit Evropian duhet ta kuptojnë se Washingtoni po i fut në një luftë të drejtë për drejtë me Rusinë nën flamurin e NATO-s, pretendon zëdhënësja. Kundërpërgjigja erdhi direkt nga sekretari i përgjithshëm i aleancës së fuqishme, duke folur për reagim ndaj një lufte spionazhi dhe kibernetike që po kryhet nga agjentët rusë. Ne kemi parë disa shembuj të sabotazhit, të tentativave për zjarrvënie, të sulmeve kibernetike dhe të dezinformimit. Ne do të punojmë gjithashtu në opsionet e reagimit të NATO-s, të cilat presje të përfshin rritjen e ndërgjegjësimit, shkëmbimin e informacionit, inteligjencën, rritjen e mbrojtjes së infrastrukturës kritike, duke përfshirë infrastrukturën nënujore dhe kibernetike. Gjithashtu do të forcojmë kufizimet ndaj personelit të inteligjencës ruse në të gjithë aleancën. Në Këshillin NATO-Ukrainë të mbajtur në Bruksel, u fol dhe për nevojën e dërgimit në mënyrë urgjente të armëve të reja dhe të sistemeve të mbrojtjes ajrore në Ukrainë. Kievi e konsideron jetike mundësinë për mbrojtjen e qiellit të saj, pasi konsiderohet pika e dobët në përballjen me Rusinë. Senati në Argentinë miratoi paketën kontroverse të reformës ekonomike të presidentit Javier Milei në një lëvizje që u pasua nga përleshjet e dhunshme dhe kaosi. Protestues të shumtë përplasën ashpër me policinë jashtë godinës Kongresit. Demonstruesit në Buenos Aires që thonë se masat shtrënguese do të dëmtojnë milion argentinas lëshuan bomba molotovi dhe gur duke bërë që automjete të ndryshme të digjeshin. Një numër i konsiderueshëm njerëzish janë raportuar të lënduar me mediat lokale që i kanë përshkruar zhvillimet si e skena lufte. Reforma ka një qëllim të ringjallë ekonominë shumë të dëmtuar të vendit e Amerikës Latine dhe të përfshihet shpallja emergjencës ekonomike, ulje e pensioneve dhe reduktimi i të drejtave të punonjësve. Sala e parlamentit italian është kthyer në një arenë boksi midis deputetëve të lëvizjes PSYE dhe një deputeti të Lega Nord. Shkak është bërë diskutimi projekt ligjit për autonomi më të madhe rajonale në Itali. Deputetët e parlamentit italian u përleshën me grushte dhe njëri prej tyre u nxorr me karrocë jashtë sallës. Parlamenti italian është kthyer në një arenë boksi. Gjithçka nisi gjatë diskutimit të një projekt ligji për autonominë diferencuar të qaqeve, e cila do t'u jepte më shumë pushtet rajoneve, ndërsa opozita e kundërshtoi me forcë të propozim, ku deputeti i lëvizjes PSYE, Leonardo Dono, po përpiqej t'i jepte një flamur të ngjyrësh ministrit Calderoli në shenjë proteste. Punojësit e sigurisë së parlamentit ndërhyjnë duke ndaluar Donon, ndërsa ky i fundit u godit vorrëzuar për tokë nga deputetët kundërshtar. Menjëherë pas kësaj situate, Dono u largua nga salla. Sipas asaj që u raportua nga mediat italiane, ishte antari i Lega Nord ai që goditë Donon gjatë incidentit. Një incident shumë i rëndë dhe i turpshëm. Deputeti ynë donte t'i dorëzonte vetëm një flamur italian ministrit Calderoli, kur u sulmua fizikisht nga deputetët e mazhërancës,
larg duart nga ne. Ju nuk do të na mposhtni. Turp. Me njëherë pas përplasjes është shtyrë konferenca e kryetarëve të grupeve të parlamentit italian për të marrë vendimet e mëtejshme. Fillimisht kishte një protestë nga opozita kundër reformës së autonomisë pa diferencuar. Në sallu vendosën flamurit e Italisë dhe u këndua himni kombëtar, ndërsa disa deputet pushtuan karriget e ministrave duke thirrur turp, sipas asaj që raporton ANSA. Pak para se të dilin nga dhoma, disa deputet broritën edhe këngën e famshme Bella Ciao. Për sekretarin e Partisë Demokratike dhe deputetin Eli Schlein, është e pamundur që parlamenti italian të funksionojë në këtë mënyrë. Nuk është e mundur të rifillosh punën në këtë klim të vunës verbale, madje edhe fizike në rritje, tha ajo jashtë sallës. Pas ngjarjes, seanca parlamentare u pezullua dhe të gjithë senatorët e opozitës u larguan. Silvinio mendon të ndryshojë skemën për ndeshjen ndaj Italisë, ku Zint mund të shtojnë forcat në mesfushë me Laçin, ndërsa në stol të ulet Seferi. Ekipi vijon shërbimin intensive dhe të gjithë lojtarët janë në formë të mirë. Dueli me Italinë luhet këtë të shtunë orën 21. Kombëtarja shqiptare vijon shërbimin intensive për ndeshjen e parë në Euro 2024, atë ndaj Italisë në 15 qershor. Tekniku Silvinio po provon disa skema se si do të rishtohet për ballë kampionëve në fuqi, donse nuk pritet të ketë shumë ndryshime, krahasuar me ekipin që pam në miqësoret e qershorit. Braziliani ka menduar që të shtojë forcat në mesfush, me një sistem 4-3-3, në port me shumë gjasa do të jetë gardiani i tretë Berisha, që me eksperiencën e tij do të mbrojë katërkëngjen. Në mbrojtje ka ende dyshime, ende nuk dihet nëse nga fillimi do të luajë Ismaili apo Ajeti, donse ky i fundit është më i avantazhuar. Së bashku me të në qendër do të jetë Berat Gjymshiti, ndërsa nga krahu do të luajnë Mitaj dhe Hysaj. Sa i përket mesfushës, në seancën e fundit stërvitore, braziliani ka provuar të luajë me Aslanin, Ramadanin dhe Laçin, dhe para tyre qëndron Bajrami, një lojtar i shpejtë dhe që tenton shpesh të godasë portën nga Jarzone, ndërsa Seferi ulet në stol. Sulmi ka dy emra të sigurt, me Armando Brojon dhe Yasir Hasanin. Dueli me Italinë është i programuar këtë të shtunë, në orën 21 në Dortmund. Barella luan apo jo? Ky ka qenë misteri i ditëve të fundit në radhët e Italisë, një problem që ka bërë me dhimbje koke trajnerin Spalletti, sepse prej më tepër se 10 ditësh mesfushori i Interit është shërbitur i diferencuar. Sipas mediave italiane, gjasa që Barella të jetë në fush kundër Shqipërisë janë minimale. Shërbitja e fundit përpara ndeshjes në Dortmund do të jetë vendimtare për të dhënë verdiktin e mjekëve. Një tjetër mungesë e Italisë është edhe ajo e Fagiolit. Gjermani Felix Bayer do të jetë arbitri kryesor i ndeshjes Shqipëri-Itali. Këtë sezon 43 vjeçari nga Berlini ka arbitruar 18 ndeshje të Bundesligës dhe 4 përballje në Champions League. Emri i tij nuk është i panjohur në futbollin botëror. Në vitin 2005 ai u skualifikua për 6 muaj për shkak të përfshirjes në trukimin e një ndeshje të kampionatit gjerman. Me profesion agent imobiliar, ai do të gjykojë takimin në Dortmund së bashku me dy ndihmës të tij. Një sfidë që merr rëndësinë maksimale për secilën kombëtare, pasi nga kjo ndeshje mund të varet shumë dhe vazhdimësia e tyre në Euro 2024. Durrës City Football Academy ka nisur të marrë jetë. Rreth 400 fëmijë janë servitur me trajnerët e huaj, ndërsa Durrësi është kthyer këtë javë në një kamping të vogël për moshat. Me prezencën e personaliteteve të njohur në fushën e futbollit dhe trajnerëve profesionistë nga Spanja, Italia dhe Suedia, qëllimi mbetet promovimi, evidentimi dhe disiplinimi i talenteve shqiptar. Akademia nisë në shtator dhe është e hapur për të gjithë fëmijët nga mosha 7 deri në 18 vjeç. Durrës City është një nga 8 shkollat e futbollit që Manchester City ka në nivel global. Datat 25, 26 dhe 27 qershor zhvillojmë një disa seanca stërvitore në fushat e Federatës Shqiptare të Futbollit, ku do të kemi 6 trajnerë nga Manchester City, pra kushdo që është interesuar për të qenë pjesë e akademisë në sezonin e arshëm, është i ftuar që të shprehë interesin e vet. Tashmë kemi shumë regjistrime dhe vendet e mbetura për aktivitetin qershorit janë të pakta.
Por për ata që nuk do munden të jenë pjesë e aktivitetit në qershor, ne do të kemi, do të riorganizojmë diçka të tillë në fundin e gushtit, kështu që duam të japim mundësinë kujtdo që është interesuar për të qenë pjesë akademisë tonë në sezonin e ardhshëm. Kemi mbërritur në fund të ditarit të mbrëmjes. Për zhvillimet më të fundit ju mund të na ndiqni edhe në faqen e internetit adysenen.com, gjithashtu në rrjetet sociale. Unë ju përshëndes këtu, natën e mirë.